Më shëndetje që gjithë të ndëruarë, jemi live këtu në spital në nga studio Fuki të përcjellim situatën e koronavirusit. Presim të një mjek të nga të regoj ma gjërë për koronavirusin. Për shëndetje të treja, mund nga të regoni për koronavirusin të shka? Më falni, kam punë urgent. Më falni, kam punë urgent. Ja të shëshirni, po nëzitohet të të shkëm të një mjek tjetër, ndo shëta dikush dhe nga... Për shëndetje të trej, për shëndetje. Jemi live nga studio Fuki, a mund nga të regoni të shka për koronavirus? A bon, oni, oke, okay. Mund të flisni diçka po live, jena? A më pak më ka dalë, pjeqit, valla të përgjigjem, qo? Po, a mund të atërgoni diçka për koronavirus? E, koronavirus, shumë maherë, koronavirus i lo, është pak situatë për të marë serios. Pa, që e rezultatin pozitiv, e kje. Pozitiv? Trapë, maherë, e, për në vjerë. Milun e njova lajmë të satitet, zëri Amerikës, pa do të thanë se bandit... Ato thanë bagje i ka njërës. Që më në fred njërim? Po, jemi të intervist live. A, intervist e i? Live, e? Falo, përse më atër, në hiqë qatë në doqë, të se. Po, live jemi. Për koronavirusin? Po, koronavirusin se isha të kalza, koronavirusin është pak për të... Kja ka prejardin koronavirusin? Kje prejardin e ka pi Kine ka, e ka bile aj qyteti vërt në dartë, si ishe... Në, këtë të rëtë vërtë, gjë, ma bete ka qëtë, Une, të të kazuj dritë, shomer e di, se në të kafe e bëjmë qatë ma bete non stop, dhe ne të kafe e jo ka njerëzit... Po se përre të kafët bëhë ti ma bete, ja unë i këmë gjatë direkt lajmët. Po në, i di njerëzit, në këmë bashkë që kërë nuk asë i përpare, i di. Kjo koronavirus i ka ardhë, e ka hongër njënë një majmun, a majmun i ka hongër asë i... Baklav, na ube baklav që kështë e hongër... Pishë këtë inga, bebe vlapë. Majmuni... Pi hajvonate, pi hajvonate. Majmuni e atë qenin. Nauk. Aksi, si thamë, që të mo... Që i thamë... Në atër që bënë qa... A, lakuriki. Lakuriki i fukët njënit në supë. Supë. Gabim. Në supë. E nëjë ha supë... A ka shkë misa fit dhe zhëve të cëngë qëngë gja që... E në supë atë... Se ka pa atë supë. A dukon të ju izolimi shtëpia? E qëllë izolimi shtëpia këndi konë shumë, bile unë i njova lajmët sati gjash në këshamë. E ne këto zëri Amerikës është bagjish që të suë, se hish pak si në stres nuk ane bashkë për të lojtë, se jam bagjitës mundë. Njo, dhe tërhinë unë pak shumë. Izolimi shtëpia kështë shumë i poshtër, shumë i keqër, Besoni, unë kom hi fesat me gronë, kom problem me gronë. Se di që të thonë, nuk i namë thashtë që gjatë trajmë me mui, shembol me kruone, këtojnë në kina probleme, zdi në që të folim. A mendoni se limoni, portokalli, sotë bikarbona, ndikujnë shërë? Limoni, bile njani kështë bjejk, aho se limon, po bon maher, ama njani ka hëngër t'i kjellë, e një që zverë, kështë pek në Svesë. I ka pek shaki. E një ka pek shaki, po. Ja, do të kazin një se, në shket limonin, dhe qitën në portokallin, Merë që nuk i fejtë e nësë dhe bikarbone, ti ha, di që është tanë, dhe të pëllohet të shakit. Me ishte problemi me i mathë, në është problemi, vonë e dikta omne. Ne gjihashim kërubat që fukshim lopës. E, lopën pas 30 ditë dhe dhaltë du të qese. E, milëshim e dhaltë, u që dhejtë me në njerë. E, në mos thash, nikar, jo! E, në trokë merë që i hipën shmime dhe në moj ilam limuna. Bile njani që të kazin i sëre, njani e kishë një lopë dzejës. Lajme e pash, ajde, se ka zhe kësa t'i thajtë, se si t'i kap, e ka pat një lopë dzejes, e në shtej ka dhali kurubat lopës, e në lopë 5 dhjes e verë, kur hin ki lopë a boj verë, se i ka pek shtipja. Pagë, jo, pëse së mba një maskë, ku e këni maskë? A, që e maskë, që e maskë? A, pas këni maskë, që janë kjo maskë? Ma poshë, është special, greje me ka bu piqarabve. Piqarabve, po kina. Komë në të tjera, jo në sharko, atë ku shkujmë misafejt. Shkojnë misafejt. Po, shkojmë, e ne, të të kasi drejt, shkojnë gjej unë një ditë apo të ek, me e të kasi në televizijis. O, televizijel, ju i dini me e të pun, shkojnë apo të ek, rëndi mathë, u lodhe, o të indrejnë dhe ta gjej maskën, shkojnë, një esër prapë. U pjerdharin të tjera, ja tha s'mund t'hini, thër, se s'mund t'hini, që s'mund t'hini, jo të livezetin që zonë që këpungë, që s'mund t'hini, dhe nuk mund t'hini, thë pa maskë. Pa për qatë këmar, thërsh gjej maskë këmar gjej, si pa me gjej, ku të kej maskë me? Vala, mund në të regoni se sa është numri infektuarve i koronavirus? E, numri, pra, më thaj, mjekësi, sa 5.900.000, 360.000 kanë vdek 360.000, bile,
Që në ki kalzej bazë? Gabim. Gabim se unë e këllë një shoqë, që jemi ka një majkë, majkë ataj për në aeroport. E ki aeroportit e ka akunat në vetë në Amerikë. E ajë në Amerikë, e qënë, e dishë Amerika në Ukrajinë, ba, ba, është Amerika. Ta më më të tërë, e? Më më alë është këmë. E në ato thënë, të 4 miliard, 5 miliard vërtajtët i që i ka prekë. Nuk vetaj me kjo koronës dhe shikë. Po, korona, në këtë apjat i të kuriqit. Po, vjasaj supës. Vjasaj supës që kanë hapër. Dhe me presa supe ma dhe ka kun që kam bronjë njëra që. Po, hajtë besi. Hajtë, këne kam bronjë të kjo. Hajtë ka bejtë. Okej, okej, që hajtë dhe besojna. E në kur tha 4 miliard, 5 miliard, thash nuk besoj. Po një bjetë e calve. Po një bjetë e calve, tha, ma kemi tha srejnë. E në i që ka za, ma kemi vend që gjithë, e në ka zoj. Bile në ka zoj, e në për këtë ilaqë. Për ilaqën e kësa injekcijën. Po, ilaqë. Ka, e majnë shefët, se në kafe kene i din, dërgjohen e dish, e më në ka zojnë asë Facebook që. Bile e ka njani pikatan dhe vëti qje, a me i kanë thajnë e me qitë, dhe? Pa, që të shonë që të bohët. Pa. E kuptan? A gjik, jo është ma kompetent, të apetim doktore, se ora policuara duhet të vazhdoj. Doktore, shpa më... Cëllin doktor? Pa e doktor o lo. Unë doktor. Po. Naube, unë kompetent. Doktor Aqët? Naube, Ana. Unë jam maniqar. A më une si maniqar, kam kejnë. A me kërë njëzit e për limuzinat? Po, maniqar unë jam. E ne... Unë ishtaj unë vesh pak prohëm, se din. Se normal do t'kena pak frika, më unë ku marrë se doktorit qënoshëm. Po te ke dalë, po këtë hejtë. Shqipë, më falë, unë të hejtë, më në qarë, më kemë doktor. E, së ti që hejtë. Ne pas kemë orë, po. Farë doktori, farë bakrashë. E, e, e. Në të i televizijës ishe? Po, i televizijës. Po, i të ishte televizijë falsë kësha. No, no, ne, që e përparë në këne. U përshëndes? Gjizka. Përshëndes, a gjithë, përshëndes në gjithë.